Djem. Çka duhet me pas na që mu ni klienti mirë, mu ni rahat kur t'vjen te na? Me pas nxet. Po, jo, tjetër. Kafen e mirë. Po, edhe kjo, po jo në rastin tonë, tjetër, tjetër, tjetër. Me pas ushqim. A din edhe ushqim edhe pije, pagujnë ma shtrejt, fitojnë ma shumë. E cili di me gatu në këtë? A, unë jo. As unë. Që që kjo ide bjen? Ja s'bjen, s'bjen dhe nëna jote. Nëna jote vjen gatun këtu, maron flija, që të rena, jo, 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 nëna jote, në qëtë flija, e ashtim në kungjën aty në Ja, ja, vjen nona jeme, se tash nona jem si t'vjen i qet brumi nonës tone, prap, nona jote ja qet renat, e nonës tone ja lyna me ty. E, ja, që që, çfarë të zbotë, ella, fiq, bje kjo si ide, e, në për toke. Tjetër diçka. Hu, e gjeta. Ha. Po të bojmë edhe një kat, hotel nalt. Po, po të qesim katin e dytë, t'ja bojmë 3 euro pushim, 5 euro gjysë fjetje, këta të nesër në sabah vinë pi kafe 1 euro. Prap, ku me 1 euro be? Ha që kjo, u bo, bohen krejt në vend 10 euro. Super, në ka dytë është naj tipi kerrë në garozh, super. Me bazan apo bazan të? Jo, naj saun për shembull o diçka. Artist, Ha. sa pare i ki me veti? Ai, ja, centin sa kom dothjo. Ti? Ja, unë i kom do punë me parë. Unë e mo merra veç me kompenzim. A që benzin, unë e marrë, si të na vim benzina. Po çfarë benzini marrë kompenzim po thom? Qysh kompenzim? Kompenzim, për shembull shkoj te ai furrës. Ku me atë marrë ky? Artist. Po që? Shkoj te ai furrës, thom, ama një buk, ma jep bukën, jap një kill kafe, shkoj te ky tjetri, që ka emrin marrë ky. Ha, drun që shet, 5 metra drun, ja i thom 15. Pak, me bo më mutik, me dash me ble unë një banes, për shembull, me dash me ble një banes, çka ja jap nonën, s'po pa i tham. Gjyshin e jap, gjyshja u dek, nonën tonë e jap. Shti borxhet e tua me nonën teme po do me laje, ma bërë me tonën që dush. Që jep ja nonën Që, tem. që unë e nonën tonë e jap. Po jep ja nonën tem, veç mos më sjell. S'kisha me thonë, minus po del qështu. Për me ardh klienti, këtu të na, e muni mirë, muni rahat, du të pas pas, Pastër, knosh pastër ma dimri. Me shtero. Do sot gjok me prejmë hall, ja qesim, kënaqe ajo. Pastër ti! Se ti unë e lona çdo ditë. A që unë e jo, një ditë po, një ditë jo. A që dhëm t'i loj për ditë, që? A e she? E, kom një farë qetë këtë dhëmë, si brush. Ma pat lonë gjyshi amanet, antikitet është 100 vjetë e nalë. Me që ato i lojmë keq familja. Veç një ditë si kom lonë. Pse? Ma morën këta kojshit, ju kishu pe veta, metëm që atë ditë pa qëta. Që të nalt, që të gjoshin, ndro. Po thua? Po, ndroj, A ti qeli si dhov, jem se tërë më ka bu. Qeli, qeli. Po thom pastërtin lokal. Lokal, artist që i të majtë be? Ja morra gjyshën. Be, lësho gjyshën. Po thom pastërtin lokal, këtu. Pastërtin lokal. Ku më lona këtu? Me jo, bo, s'ki e kanë la gjyshën. Bele që atë s'kish pas o gjenicë, o gjelajt e kanë la ata. Po, a pa xhematit? O, sa xhemati po. A, janë shumë mirë. O, dje, pastërti këtu, po thom, me fshin, a jaron të mirë, a jerë të mirë. Do po, do të me fshin. E, tash, sot na kena me fshi. Fshin. Hajde, hajde. Ku më shkoj? Ku? Amani. Merë këtë. Që? Oh lajeti moj goce lajeti. Ku je more të shkel ti apo që jam të fshi se ta rros një xhoker fytyrës trulloj. Qysh pisllon be? Mu vi kap më ta fesni dhe i feksjalicat. Romanisht. Bia Khalifa. No, no, no. Shqiptar. Bio. O, vllaqër, mos ja zëm për të madhe se për të fush Kosova e kur s'ka dalë. Mos ja zëm për të madhe fort. Edhe ti apo që tu fshi njëri ti amizan sa e kia? Çaj ka? Tash amizan sy kia. Ulu, ulu, për më. Që gjem? Po, po, qatë. Artist. Urdhno. Një indiank. Çka i të bubët? A tha e me fshi, o llojem të fshi do aplikacione, do fotografi, shumë u kanë bo. No, no, nëse ka ardhë klienti mos fshi para ti, lej. E. Indian klipi. Ma, mare, ma, mare, tre autobuza, dy kombi edhe tri katëranijet vogla si me flamur do të mizu për me mrin Indi, o llo. Qështu tha? Ja, ja, ja. Unë e kom një Moldov, e një. Vete e suja bë. Ha, që po ves. E, Vlaçko, e, se folëm me ata djem tu në Indian nuk ka, po pe një djali një Moldov, atë krym punë. Gji? Gji. O, ko. O, gjy, gjy. Fjolla Morina. Po, e, Jo, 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 Fjolla Morina. Unë veç dusha ta omëlsoj pak gojë. po ta më lejon atë, sa dush. Nuk e kom punën ke ato. Dhe një ambasador. Prit. Ha. Ja, djem, po gjatë biseksualisht. Jo, jo. Po, po. Ma be ma. Po, valla ambasador lypi. Mare, ti e marrë me politik, ti e një këta të politikës, po. Edhe janë njëri të ambasador ashtu, kur gjë zbot, edhe vete me piçka po të. Pa, qa se po lypi, po ku mi gjetë, po ka. Pa, e të het po foli me ta. Fol, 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 ka zë që i një. Vlaçko. Që është shumë puna? Unë ambasador të bi këtu sa dush, nuk ka problem. Atë pak punë është. Po për momentin s'ka qeveri. Hajde mas jo një muja, dyja, kur të bëhet qeveria, s'ka problem, kej që të t'i bi ambasadora. Qish je tu fol, bo, shoq? Nuk, ti nuk, nuk kupton duket hiq mua që jam tu të kërku. Po, po, më fal, më fal. Ec të shkoni në ndonjë se nervoze bona. Unë shkoj. Ec. Që? Unë po shkoj. Po shkoj be, unë po shkoj, unë po shkoj. Hajde. Shpreh. Ambasador. S'ka. Përpeq. Je? Kolbite. Ami dy euro. Tërhon. Bagërdar makinë. S'më shkon mens? Po valla që shtu nga të ki menzën, qëto dikon, shkon mens, ha, ngi u buk mirë, shto rast. Kafe makini. Heq, kafe po. Çfarë be të? Espresso. 70? Jo be një kafe. A pe do 70, a pe do 50, qëto problemi? A, ju do me thonë punoni veç me shumicë. 50 kg kafe, 70 kg. A mu, mu një be më pejet. A, A, qa, pa vesh. qa ka kej mirë për rrugë gata qënja? Po tham, a pe do në gjyst, a pak për mi gjyst, a pe do të plot? Qa, qa bo be? Ma be, ma be, ma. Bone një të vogël, ama mos e po të madhe. Ha, Qa bo bre? Po një një të vogël, po mos e po të madhe. Mos e po të madhe. Ti. E ma veç atë po, se mo ma shpejt. bre, ha. Dhe po. Oh, ku jeni të lëshuma! Oh, hajde, piti, qëraf, gjata. Mos ha më të qemi. Qa dole? Dola se kom ditë lindjen. Hajde more urime! Hajde more për hajt, për hajt! Shumë urime, Çokolata çikita, çokolata çikita, shumë urime. çokolata çikita, çokolata çikita. Që ti, që tu, për ditë lindje, merre, jet, merre. Del me shoqe, ble na qipsa, na smoka, a hën moka. Mu më duhet me shku me pasru, se më ka thonë shefi. A din që të rej? E di, e di, qysh se di. Pse po anë më të plok? Më ka me të shprehi. Se bes në jetën shpi, ishe knaqë të me shpis, kishe unë naj torte, naj buk, naj diçka, ishe... Ua e nxona atë majmunin të fol me dikon telefon, dhe ke më ma bleni Spider-Man surprizë. Je, pe në onën ka ndryshu dhe majmunat si janë si përpara mu. Hey, bobe. Ku me taj? A i shkoj më ma blej Spider-Man-e, po më duket e ika. O, qale që blen? Mm. Ate, ate. Ate të rej pak. Mo, mo, trajmë ka zë pak më shirë, e mbo se tha se boksi. Ani, ani, më së qërab. Që më keni blen për ditë lindje? Se? Qysh? Po se kena di që e ki ditëlindjen na. Ha, ani kadal, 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 kadal. Qa po ki qef me të ble ty për ditëlindjen na të ble? Ha? Po s'e di, ju duhet me ma bo surprizë. Nuk e di, menoni diçka. Një orë kini ku. Tom, e pres surprizën. Një orë ku. Dita ditës ku me vra, po të kallëzoj. E di. Libër. Mos pa pa libër, libër. Bicikël. Po çfarë bicikël, mo të rrejt boll dhëma atë bicikël shalë ngojt ashtë. Toster. A, te artist. Ma kreativ pak. Toster. Nga një mu. Ha. Thes boksit. Bila s'na rrej neve, pështoj me Allah se na myti. Ja, ja, ja. E, e ke mendu kontra. Me thes boks ajo veç ushtrohet, jena myt këtë. E që të se pas na mendu? E, de. O kamarier. Po ti. Ha. Fol, një be veç një kamarier. A një? Ka të që është Allah që pa na bunon punë. Let. O kamarier. Ha, me mu, ha, ha, ha. Fol. A bon një boz. Më na bosa tret jam fol. Boz me zëm. S'ko. Hosho. As kësine. Lje fejt, hes. Kush ish be që e cuca shumë e Ama, ma, ma, ma saj palidhje. Ma, the mund më konë qika jote, ma. Po, nuk jam be martu unë. O, ja, bre, kështu po thom, po do kësh ma i vjetër sa ajo. E si qatë qatë jena me mama. A di që e ka ditëlindjen sot? A do mi blene se? Po, po s'kom be kurgjo me vete. A pe do dy herë? Jo, veç, veç ti këndoj. A dina? A kënon live ti? Si me ndonë live? Live kështu gjallë. Po gjallë, po shumë gjallë jam une. Me vdek të këndon që tërkush më. A po olla talkini. Veç, veç që s'kom mikrofon me vete. Po as na nuk kena smallus, edhe një, ti s'ki mikrofon, na smallus, qato qato Jo, jemi. nuk ka puna si të ngjohet kështu shumë, po unë jam mësuar që ashtu ta mban dorë, kupton? A ta tia ju sene që përmendu në katile? No, me shoq, Dino Diamant. A s'kena Jo. diamant. E, Po. aty, kërë s'kem gjuna, që? Dino diamant. Peç pak. E, kada, kada, mirë e ki ti, ve- ti këtë në rregull je. Qysh be mikrofon pa të në xhepa? Pa, e kom vjellë në tubim, brezra. E po ta vjellë bre me gjitha të stallakin, po ato të tope pizore e shita për hekër, ka të s'ma morën që, i dol në foka. E di që se bo politika. Se deshti, mu se deshti. A po na kënon sonte? U sos. Kush u sos, kush sos? Ma mama si qitë kafën sot, se nuk pijet ajo. No, nuk thëm, u kry kjo punë. A, super. Artist, Ha. shko bëni muhabet dhe sa të mendojmë na çfarë i bo surprizë. Ja, ja, mo, mo, se s'di. Mos e se dy të artista jam në vesh ma lehtë hec. Hello! Shprehu, e, erdha me të bu muhabet, më thanë ata. Hajde. E, kush është inspirimi juaj? Baba jem. E, jo, jo, baba jot kështu. Po menoj, me kush tjetër, naj VIP. Ja, Megi Pojani. Loçko. E, muj, loqë është e krejt, po ka profesioni. Mamut Ferati. Jo, për Mamut Ferati kështu, në tjetër naj kush? Muarem Ameti, Duli, Mentor Kurtishi. E, Ki Labinot Rexha, ene o ene sa. E, ene është një këngëtare tjetër këndon. Bugatin, Bugatin e ndroj, Ferrari, Fer... Emni s'ja di, po loçko ene kjo. Po, po, kjo loqë, po kështu, për shembull, e, Vivaldi, Beethoveni, Mozarti, a bedin këta, ha? E këta Avniue, Fetaje, Sabriue, Enesi. Këto i njef? Ja, si një. Po si te si si njef shokët e me, unë s'ti njof shokët ti. Jo, be, jo, këta me muzikë merren. Ku këndoj këto? Në ka me nizë. Ah, valle se di. Mu që jom zatek me Golde Gjien ma shumë. Ene ma shumë data kom Shkup, Tetov, Gostivar, ande. O, këta janë ojka e muzikës, merren me opera këta. Ma këndoj të lava? Jo, mëre me opera merren? Au, e di. Ha. E di bashkë të muzikë vorësh që këndojnë. Na kanë grish njëherë me shokët ishim, ne? Na grishën, hesni të ngjoni kështu muzikë. Shkum him aty mrenda një sallë, ishin vëndu ato me instrumente. Zu, au, au, neve veshët. Zu, u lodhëm kështu, na di si na bon, ene, një pjak, një ma pjak aty dulën, e, ai e pasi i na loth në pjasa e muzike, dul, tha, E din, të më falni, tha se kështu muzikë e keqe, e mur një shkop të vogël, aj. E ne va bunte me shkop, ndali, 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 ua nuk ndaleshin ato. Mue, të më ka erdh keq për atë pjakun. Bejsbollat në bagazh. Si që kom t'i murëm në bejsbollat. E si t'u him ati në me instrumente. E dang, e dang, e dang. E ndali muzika. E ne ta dish një gjo. A nuk nis muzika me Of, of, e do ta ka. Unë e s'ta ngjoj hiq. E ne qështu përfundon e nisoj. Keq. Shumë, shumë keq. E merr keq 30.000 euro në fund sezonit. Of, of, aman. Atë vibe ti boj kopllat me ty. Hajde. Yes. Of, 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 aman, aman, aman. Djemt, ajo tha që për një orë vjen. Një orë gati u bu. A u bu? Ha. E, kur vjen ajo të ulësh të qesh në kelicë, edhe këna, ma veç kur vjen ajo, jo ma herët. U sos. Qashtu. E, vetën, Përdone. ti e merr qëto, edhe i fshin karrikat, unë i fshi tavolinat, Suzan, hajde mos prito ti, merr edhe fshi qëtu të dera. Amba. Se në doket pak pa pastër. Hajde. O, ku jeni pak Suzan? Mos, e, mos shkel se u këputa të frit të nditën, që kom? Ti mu pun ka zënë qa me bua? O, jo bre nuk e pota për ashtu mi që kom, po mos me ma shkel sa përshe, po duna me bo pastër. Kështu ban. Këthe për mes? Pse? Këthe bre më zblushëm laka laka veç këtheu? Ne veç, mos e bëjt pa bërën. Ua, këtheu, pse? U lëpusht. Ua. Ua, mua i me të butën. A që e cenzurin dikush? Edhe pak, edhe pak, edhe pak. Pip, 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 pip. Kërë bre gjale qa plen, 2 metra më nxjetë. E po, qa shkon kjo punë me takoll? Sa kilogrami ki? 47. Ruju që është të fryere, po të fluturon më të jashtë. Jo pregadit. I kom morë dy guri, i kom gjep. Anani ik, lem që cuna. Ik. Artisti. Një gjare, një gjare, kalma një cigare, cigarja s'po m'pihet, veç me ty po m'rihet. Qysh, për za që kë? Ty jam dashuru, Jo, jo. jare, Që të që të në fund. një gjare, një... U kejt fund. Me ty jo kam rihet. Për me. E pse kishe? Sti, bukuria, siguria, mesi, mbrojtja. Faleminderit, faleminderit. S'ka përse, knaqësia është e imja. E bën men që të hargjoj shpulla. O të re, dhe të kryet kon nga Zagrebit. Shumë gjatë i roja, ma mu më pëlqen ta jaku. Me në mirë, pro. Pishpirika, Ah. veç dola me këqyrë mos keni puna e problem. Surprizën e pres, mos më nënë që ku maru. Bia pet. Me t'ja fut fris. O djem, ha. Jo cuca, pak e dhunshme be. Ma më femën ke. Po femën be cuc, amo pak e dhunshme? Pak? Dhe pak si shumë. Ja be, ja be që i ke mirë, veç nuk ka dokë që ashtu aty. Alis, Qysh thot edhe ky artisti, qashtu është. Qashtu është. sonte dhe kalle, dhe bëjmë atmosferë të fortë. E, qashtu. A më ngën të qka më? A ti atë kangë që është dëlulia të bunari? A marrë mos e këna se tollë së me kam. Oh. Punës të marrë, p- mos o përzim, po në djere do vëllo, lele të full, le të këna që do. Merë pejtë një sen. Po është zoti. Vallaj. Për një me e kira? Po. Ku, ku që sot, ku pjellë o të që mos me hargju. E, e, merre që të. Më rrëdhë që të fshisën të amë të leqë atje. Marrë edhe ty. Ho, baba ime. Hajde. Mm. Kemi për 2 euro se ku me të një të lytë kanë tërë që aty ka- ku me pa pare. Jemi nga brenda. Po, be, i kam të kom veç. Merre, edhe 278 i ki për qira. 278, 278, tonë. Një bre. Kanter. Kanter, tha. Baba Dimri. Me bu mja flesh këti dy herë der fleshin. Se sy zati ko. Aj, aj. Ka. Që jo njëre. Plak. Kanter, veç të kë po. Unë e s'luj bre. Po, sona, ja. Hajde, hajde, knona diçka, atmosferë pak. Mercedesin do të shes Ferdes Mercedesin do të shes Ferdes Ja do të mare, ja do të vdes Ferdes Ja do të mare, ja do të vdes Ferdes Tjetër, tjetër diçka. E mi ke flokët Talasa, talasa Talasa, talasa Shko kjo ka nga tarasa, tarasa, jo, jo, ma gëzu shumë, gëzu shumë, gëzim kena. Du lulia të punori, du lulia i non të punori. O sa fort e kish marrë malli, o sa fort e none e kish marrë malli. A të thash mos e këno, a të thash mos e këno. Oj, këtë e kom sa t'i nxef kodrat e zonit, masanej ato. E, ashtu anë. Pa, Andrej, që atë? Mirë. E gjem, a bënu të kote se qika ka ditë lindjen tash. Vesh pak, vesh pak. Shka po ta marr mendja që ja të bon ashtu po shalloj. Po e ndreq, a mire, po s'të ndreq. Bravo. Bravo. Allah ile, auto të hargju që këtë Spider-Man e që e ke bo. Së të harxu, ruma këto kur të vinë qika e jop, me amore ves. Ama. Dhe po ma hu. Du lulia pi palenjë. Oka. Artist? Mos bërtit se po flen. Se prita. E, kush s'na ka bu? Kur që s'është? Që i ble... Që i ble njeri, burri, plak, Spider-Man qikës, vesh të kjo kum po. A ja, vllai e ka mirë me atë vetën. Qysh be, qy... Ama. Be, në gjumë. Qysh be, qysh be, ka mirë me atë vetën, hajt qysh, kallzam. Këshyre, kë... Ja, se di. Pa se di, se di. E, haven, thuja kangës pa të bukur që di. Kamariero, kamarier, bima kafen me sheqer. Ja, tash që ato po nuk bëte, tash e gjetë, e? Me kojnë ka është qashtu? Tash kangën më të bukur. S'kena para, kena lindë për sevda, e bëjmë qefin bobjalla, jena për mashallah. A, ja, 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 pa paguti s'po hec, s'kena para, i qet porët edhe hec, po njeri... Jo, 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 e në kjo kojnë kështë. A ko, hani, a po thot ma të bukurën, a e njëjtë që ata? Ma të bukrat me i lanë surprizë, kur të vija ju. Po, edhe po thojnë kongë, jo me kojt, kongë, kështu ma të bukur. Po kojnë këte? Po dhe po mirë, mirë, ka, ka muzikë. A, muzikë, po, muzikë. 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 Ej, hek në qëto se veç janë të zonë, ashtu kështu sonin ndreqin. A veç mu të jep, zorë një herë në fillim të pjasër Spider-Man-in. Qa të rroj? E, Një orë u bo, vetë se s'ka orë, bënë gati, bënë gati, di. Pe vaq. Rotat në autobus shkojnë rumullak, rumullak, rumullak. Rotat në autobus shkojnë rumullak, rumullak, rumullak. Talava, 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 talava. Rotat në autobus shkojnë rumullak, rumullak, rumullak. Rotat në autobus shkojnë rumullak, rumullak, rumullak. Tjetër, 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 diçka. Du lulia të bunari, du lulia i nën të bunari. Po, Lulia, në unë, tash mos e këna. Te, te, po, unë e ha. Të ba, kë, pa, kë, ka, nuk, kur që si... Oh. Ja jeni budalla? Jo. Qysh? Budalli. Qa ke surprizë pa lidhje? Na me në mamë të ndryshe, ta ashtu të çka, e këtu, e këtu, djali tha time. O, që ti! Edhe këngëtor me pa lidhje kush ku po. A, pa ofendim, ha? Që për mërë gojen? Ta japi një butë purishu ploka. Hm. Ma kishi ble ble naj libër, a naj bicikëll, a. Po vallai i thashë në këtynë, thashë hajde blim Çfarë qa blen? Deri shpulla. Një, një të stert ma kishit ble. O, këti kena menu, nga e dashë. Po, këti kena menu, A, që ti! Fal, e kom autobusin për në Gostivar, mund... Mbylle be gojën që të. Mu ma pas ble për shembull një, një thesht boksit, kisha ushtru të shpia si qa do kënej. Qunu me pastru këtë llugë që keni bo. More unë për vatë shumë. Mere! Fitova! Fitova! Çfarë këtë lëqume? Mama, e mama, se babe ki, mo. Ha. Qka fitove? Turnirin! Ah. Bravo, bravo, bravo. A të piti qka festojnë? Shkojmë. Dul Lulia Bizgllovi. Ho, e gjeta. Ha. Hotel. Falni, më kesh. Euro kafja, 3 e gjysë, 5 e gjysë, ku me të euro, hop, 10, krejt në total. E veç me kompenzim. Ah, që unë e marrë benzin. Po çfarë benzini me kompenzim? Nonën tonë e, ti borxhet e tua. Ka të kë, kë be. Qysh ti borxhet e tua. Mos kesh, bre, mos kesh, bre. Njëri një ambasador do dhe vetëm me pikë çka po do. Po qa se po lyp ku më gjetë. Me 2 euro. Çfarë më të pas, ime ka po. Ha. Ha. Shansa s'ka më gjë. Ha. A keni bëjë një 2 euro se i kujtë? Jo, e më shova drejt. Ha. A keni bëjë një 2 euro? Që tu e kështu shoh. Që? Edhe 278 i ki për qira. 88. 78. 88. Se s'ka s'ka. Ja, të të, ne e kojnë, në dalë në këtë të të. Asë të qira, mos për.